Të njëjtën mbrëmje në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës Pjetër Bogdani u bë hapja e ekspozitës Kimono, veshje tradicionale japoneze me motive nga Kosova. Projekti realizuar në Japoni, Imagine One World Kimono Project, ka bërë që të krijohen veshje unike për secilin nga 206 vendet e botës, me rast të realizimit të lojrave olimpike Tokyo 2020. Kimonoja, e cila do të prezentojë shtetin tonë në këto lojra, është menduar dhe dizajnuar nga Naoe Kawamura. Është e tëra punë dore në një material unik japonez. Në kimonën e saj unike janë paraqitur Biblioteka Kombëtare, Ura Gurit në Prizren dhe Hynesha në Fron. Në kimono po ashtu janë të paraqitura edhe disa detajet e veshjeve kombëtare. Disenjatorja kimonos, Naoe Kawamura, ndihi shumë e lumtur që ju dha mundësia të punon të kimonon për shtetin e Kosovës. Ajo foli për veten e saj, qytetin ku ajo ishte rritur dhe veçantit e kimonos në përgjithsi. Për të marrë idenë për krijimin e kimonos, u pari shkova në ambasadën e Kosovës në Tokyo dhe pa shumë imazhe. Dëgjova histori dhe u frymëzova mbi motivin e projektimit të kimonos unike. Sidomos u frymëzova nga veshje tradicionale, dallama dhe jelekët e harit, siç i quani ju, ura e gurit në Prizren, dhe adhurova Hyneshën në Fran. Pa dyshim se ngjyrat e kësaj kimono janë të flamurit shtetror të Kosovës, ngjyrë kaltër dhe ngjyra e verdhë. Dizajnimi i urës së gurit do të thotë, ura po shkon drejt së ardhmës së ndritshme dhe Hynesha në Fran po shikon njerëzimin. Drejtori i bibliotekës Fazli Gajraku u shpreh mjaft i lumtur që kjo ekspozitë kimonos po mbahet e po ekspozohet në ambientet e bibliotekës. Gajraku përmendi po ashtu se kjo ekspozit vije pas javës e kulturës japoneze në Kosovë dhe në 10 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes Kosovës dhe Japonisë. Kjo kimono, që do të përfaqësoj Kosovën në lojrat olimpike Tokyo 2020, po ekspozohet në ambientet e bibliotekës kombëtare të Kosovës. Siç ta shihni, kimonoja bën shenja simbol të identitetit kulturor e historik të Kosovës. E njëra nga këto shenja në këto kimono është edhe Biblioteka Kombëtare e Kosovës. Zëvendës Ministrja Kulturës, Rinisë dhe Sportit Leonora Morina Bunjaku ishte kënaqur me bashkëpunimin e mes Kosovës dhe Japonisë dhe tregoi se në një të ardhmë të afërt Japonia do ta ketë edhe ambasadën e saj këtu në Prishtinë. Tashmë kemi marrë dhe konfirmimin që në një të ardhmë të afërt do të bëhet dhe do të ndodhë dhe hapja e ambasadës së Japonisë në Prishtinë. Presidenti i Komitetit Olimpik të Kosovës, Besim Hasani, ishte shumë i lumtur e shumë falendërues ndaj zonjës Kawamura për punën e bërë. E që po kjo kimono unike do të jetë përfaqësuese shumë sportisteve të cilët do të jenë pjesë të Tokyo 2020. Normalisht këtu ka mjaft sportistë nga Kosova, sportistë të cilët do të jenë në lojrat olimpike në Tokyo 2020 dhe para tyre do të jetë kjo kimono aq e bukur me këto dy ngjyra që e bën shumë të dashura për ne, ngjyra këto me të cilat edhe Malinda Kelmendi në lojrat e para olimpike Rio 2016 u stoles me medaljen e artë olimpike. Ekspozita u organizua nga Asociacioni Miqësisë Kosovare Japoneze në bashkëpunim me Bibliotekën Kombëtare të Kosovës Pjetër Bogdani.